Sa është e madhe vëllezër me abortue? Që a bo me të madhe tani kjo. A lejohet hoxhë me abortu? A lejohet hoxhë me abortu? A lejohet me mit fëmijën, vëllezër? Masi dalin në ekzistencë, a lejohet me mit? Po çka ka dallim mes barkit edhe jashtë barkit? Qysh ka mundësi njeri m'u ndiku deri në atë nivel nga kulturat shejtanike edhe me lecu këtë punë, thot po ala s'ka dalë ki. Domethënë ti veç se s'e njeh, mirë vëllezër, me të thonë ti dikush qështu. Qatje e kemi shti, e kemi mas dere e kemi lanë, është një anë, thot shtinje veç pak derën, tamam ja zë frymën dhe myte. A e shtin? A e shtin? Shkenca ka vërtetu se aborti i shkakton fëmijës dhimta. Feja e vërteton dhimbjen shpirtërore, qysh ka mundësi njeri me ja leju kaq lehtë? E Allahu xh. Pse e ka ndalu sheriatikisht abortin dhe mbytjen dhe e ka bo kader të dashme shtimin se është el berr shtonu.